Në 110 vjetorin e Pavarësisë së Shqipërisë, qendra kulturore e fëmijëve në Lezhë ka organizuar një koncert festiv me fëmijë të moshave të ndryshme. E pranishme në këtë aktivitet ishte nënkryetarja bashkisë së Lezhës, Ueda Molla, e cila e cilësoi këtë fest si një ditë që i bën shqiptarët bashk anë këndë botës. Kjo fest i bën bashk të gjithë shqiptarët anë mban botës. Liria e cila u arrit me mund dhe sakrifica falatyre që derdhën gjatë, na bën që ne sot të kemi identitetin ton, gjuhën, flamurin dhe të jetojmë në harmoni dhe paqe. Gëzuar 110 vjetorin e pavarësisë, të gjithëve me shpresën dhe dëshirën që të jetojmë gjithmonë në paqe. Valle, këngë e interpretime të ndryshme patriotike u prezantuan para publikut lezhian që ndodhej në sallë.